Deputeti i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka rikthyer edhe një herë konë kasetave të gatshme që u shpërndajshin mediave. Rreth orës 11:00 ka zhvilluar një takim në qytetin e peshkopis, por në këtë takim nuk janë lejuar kamerat. Takimi u regjistrua u montua dhe më pas rreth orës 14:40 u shit sikur të ishte drejt për së drejti. Ky ishte takimi i parë jashtë Tiranës i Lulzim Bashës që prej fushatës që a i zhvilloj në kuadrë të zjedheve partijake të 13 qërshorit. Në këtë takim, deputeti Basha ka justifikuar vendimin e ti personal dhe antistatutor për largimin e saliberishës nga grupi parlamentar, me vendimin e dash për shpaljen në ngrata të ishkërë ministrit, pavarësisht faktit se Departamenti i Shtetit ka refuzuar të tja prova ku të mbështes vendimin e marrë. Ne nuk kishim në dorë asgjë, në vendimin e aleatit ton strategjik. As mund të ndikonim, as mund të ndalonim. Shpadhe në ngrata e Sali është një vendim që është marë nga aleatit në strategjik shtetet e bashkurat Amerikës. Deputeti Partisë Demokratike ka përsëritur ursërish akuzat ndajt demokratve dhe qeverise së më pashme të Partisë Demokratike. Kjo vlem për demokratët e qëndresave. Kjo vlen për të rinë dhe të rejat, vlenë për gjithë për veç një grush njerëzisht që ju i një njëni një fare mirë, që kanë abuzuar me pushtetin e fituar për mes sakrificave të demokratve, dhe që sot janë gati të përplasin demokratet me njëri tjetrin. Duke qënë se Lulzim Basha ka rikëthyër sot kohën e kasetave të gachme, Suri Televizion vendosi që mos ta trasmetoj të plot këta aktivitet dhe të përgatis një kronik rreth përmbajtjes të takimit të zhvilluar nga deputeti Basha në qytetin e Peshkopis.